janë dy qëndrime shumë të rëndësishme. Kush qëndron kam në dynjat për hirt madhnisë Allahut, Allahu ja mundson me nejt në kam në ditën e kiametit, ku qëndrimi është 50,000 vjet para madhnisë Zotit. Ama ai çka sëndrin kam namaz në kiam, ai as në ditën e kiametit sëndrin. Prandaj dobia, sidomos e namazit natës, është si thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, afdalus salat ba'da al-faraid. Namazi më i vlefshëm mas farzëve është namazi natës. Sa që në fillim të islamit ka qenë vajib. E pse bash natën? Se natën njerëzit hin. E transmiton Abdullah ibn Salami hadithin: Ja Johannes, afshu salam, wa atimu ta'am, wa sallu bilejri, wa nasu njam, të të khullu gjennet e bi salam. Jepni salam njerëzve, jepni ushim njerëzve, dhe falni namaz natën, kënë me hinë në gjennet me salam, me paqë. Në të namazi natës, është sebep me hinë gjennet. E pse? Se ti rrin kam, kur njerëzit flenë, ti e prish rahatijën tënde. Dhe dobija e dytë, Allahu ti largon smundjet e trupit, ti largon nga shumë smundje, ai që rrin kam.